Një depozit nafte bruto mësohet se ka marrë flak në ambientet e punës së Bankers Petroleum në Marinë së Fierit. Kjo ngjarje është mbajtur e fshehtë, por një raport ka mundur të sigurojë një foto nga ky incident. Një ngjarje të tillë e pohojnë edhe banorët, të cilët shprehen se u është rrezikuar jeta. 12 pancere granatës, mori flak atje me fjalë, para shtëpisë time, ku unë rri atje më tani. Tra maks ka lamaj të natën natës atje, merr nxira ndaj, kush di çfarë. Rreth 2500 banorë të fshatit Marinë ende janë të rrezikuar nga ndotja dhe asgjë nuk po bëhet për të përmirësuar gjendjen. Vetë banorët pohojnë se ndotja dallohet qartë sapo mbërri në këtë zonë. Në analizat që ata kanë kryer rezulton se të gjithë janë identifikuar me karbon në gjak. Kur dal nga shtëpia se i rri i mbyllur në shtëpi, kur dal han një kujtal gaz. Un kam nusë shtazan në shtëpi. Zuri nusa me të qartë. Vjet janë djegur me problemet e abortimit të fëmijës. Dhe kjo gjë nuk është vetëm për nusën time, po këtu ka shumë raste të cilë njerëz dhe nuk i thonë. Jo lutem, do vdesim në rrugë do në thonë fëmija. Ju lutemi shumë. Ta çoni në shtëpi, në shtëpi të rrim. Ndërkohë, deputetë të Partisë Demokratike kanë vizituar banorët e fshatit Marinës dhe u kanë premtuar mbështetje dhe solidarizim. Deputeti Bedri Mihaj dhe kreu i Partisë Demokratike Luan Baci e cilësuan këtë ngjarje si një katastrofë të shkaktuar nga aferat qeveritare.